Pasi kanë kaluar 2 vite nga koha kur vllaznia kaloi nga shoqat në shoqëri aksionere, Këshilli Bashkiak i Bashkisë Shkodër e ka pranuar më në fund se ligji ka disa probleme dhe vakume që krijon problem për ekipet e futbollit. Konkretisht, administratori i klubit, Fatos Gjyrezi, ka qenë ai i cili ka ngritur një problem të tillë, duke e bërë që në maj të këtij viti, në qoftë se do të ketë një nisëm nga vetë Bashkia e Shkodrës, pritet që të rishikohet statusi ligjor i skuadrës. Problemi kryesor që diskuton klubi Vllaznia është qëndrimi ligjor si shoqëri aksionere apo ndryshimi i statusit ligjor. Ndryshimi i statusit ligjor nuk mund bëhet vetëm mas majit të vitit 2014. Për këtë, duhet pa tjetër një mënyrë të gjetjes një firme që njef legislacionin në fushet sportive, sepse dhe ligjimi i sportin do të ndryshoj në Shqipni, mas haroj mas i herë se ligjimi i tregtar dhe shoqërit tregtare që trajton shoqërit aksionere nuk është i përshtatshëm për shoqërinë e futbollit, për skuadrën e futbollit. Prandaj edhe çalimi i një pjesë të ekipeve, të cilët financohen nga bashkitë, është i njëjtë me ne. Përveç pjesës ligjore, administratori i klubit nuk ka pranuar kritikat që janë lëshuar ndaj skuadrës, ku është aluduar se nuk janë paguar rrogat e futbollistëve. Mendimi i këshilltarit, i cili ka qenë jashtëzakonisht i pranishëm, shumë si antar i këshillit mikësues te klubi i futbollit Vllaznia, që futbollistëve nuk është pagu paga. Sa është vërtet? Dhe në dhjetor të 2013, të gjithë futbollistët e Vllaznisë kanë marrë pagat. Duke siguruar mbështetjen financiare pas miratimit të buxhetit, skuadra ndjehet e sigurt që deri në fund të sezonit do të paguhen të gjithë lojtarët, ndërkohë që objektivi kryesor është mbijetesa në kategorinë superiore.